drejtuesit e degës së Aleancës për Armërinë e Kosovës në Gjilan të mobilizuare kanë hapur fushatën zgjedhore për zgjedhjet e 11 qershorit në Kosovë. Në selinë e saj me të ndërruar datën e kalendar me një ceremoni simbolike, AAK-ja ka hapur zyrtarisht këtë fushatë ku përveç drejtuesve të nivelit lokal të këtij subjekti kanë marrë pjesë edhe përfaqësues nga niveli qendror në krye me nënkryetarin Ahmet Isufi. Fushatën e ka shpallur të hapur kryetari i degës në komunën e Gjilanit Recep Kadriu, i cili një herit është edhe kandidat i listës së koalicionit PDK-AAK Nisma për deputet. Ai ka thënë se këto zgjedhje të jashtëzakonshme po organizohen si rrjedhje mospunës së qeverisë në ikje, duke shtuar se Kosova dhe Gjilani duan ndryshime. Kadriu më pas ka ftuar qytetarët gjilanas që të punojnë së bashku dhe të jenë të kujdesshëm për të mos lejuar keqpërdorimin e vullnetit, duke apeluar për fushat të qetë në funksion të krijimit të një standardi të ri zgjedhor, i cili standard ka thënë se është jetik për Kosovën. Po jemi në një proces zgjedhor të parakoshëm me Kosovë. Këto zgjedhje po organizohen si rezultat i mospunës së qeverisë në ikje, si dhe pafuqisë së saj për të marrë vendime të rëndësishme dhe jetike për vendin. Kosova në përgjithësi dhe Gjilani në veçanti kërkon ndryshime të cilat prekin çdo segment të jetës në vend, çdo familje, çdo qytetar, prandaj zgjedhjet bëhen të domosdoshme. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve për pjesëmarrje masive, për të dalur në votime, sepse vota është i vetmi mekanizëm të cilin çdo qytetar duhet ta shfrytëzojë drejt, përgjithshëm dhe njerëzisht. Më pas kryetari Aleancës së Gruas në Gjilan Makbule Shkodra në hapje të fushatës ka thënë se ndryshimi në Kosovë është i mundshëm dhe ai do të vijë me Ramush Haradinën kryeministër, me të cilin sipas saj Kosova do të ketë ardhmëri të sigurt. Sonte po fillon gara e zgjedhjeve. Let jetë kjo një garë ferë, let jetë kjo një garë që do t'i japë një drejtim të ri Kosovës. Data 11 qershor është data kur ju do të dilni dhe do të vendosni për fatin e Kosovës. Atë ditë ju ftoj që të votoni për ata që mund të sjellin ndryshimin. Ndryshimi mund të vije me koalicionin ton në udhëheqjen e kryeministrit të ardhshëm zotrit Ramush Haradinaj. I pranishëm në ceremoninë hapse të fushatës zgjedhore të AAK-s në Gjilan ishte edhe nënkryetari këtij subjekti në nivel qendror Ahmet Isufi, i cili ka thënë se festa tashmë ka filluar pasi koalicioni PDK-AAK Nisma do të jetë fituese e pakontestueshme e zgjedhjeve. Isufi ka folur edhe për problemet e shumta që i prekupojnë qytetarët në përgjithsi, duke nënvizuar se qeveria ullhequr nga Ramush Haradinaj nuk do të jetë qeveria angazhimeve të agendave të tjerve, por do të zbatoj vullnetin e popullit të Kosovës. Koalicioni, Partia Demokratike e Kosovës, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma për Kosovën dhe partit të cilat ju kanë bashkangjitur këti koalicioni, do t'jenë fitues absolut të këtyre zgjedhjeve. Më në fund, ka ardhë koha, niset një fillim, që nuk ka ndërprerje mandati, ka përfundim të suksesshëm të mandatit në qeverisjen e zotit Ramush Haradinaj. 11 qershori është dita e fitores e koalicionit, që sonte ju themi urime qytetarëve të Kosovës, urime gjithë atyre që do të angazhojnë këto ditë pa u lodhur për 10 ditë të cilat na presin, e që normalisht me këtë rast do të fitoj Kosova, do të fitojnë shqiptarët. Në kuadër të listës së koalicionit PDK-AAK Nisma dhe partive tjera nga dega e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në Gjilan, në këto zgjedhje do të garojnë Ahmet Isufi, Recep Kadriu dhe Makbule Shkodra.